Ujësielës ka analizime durës ka kryer ditën e djeshme lidhjen e tubacionit kryesor të ujësielësit të ri me rjetin shpërndarës të qytetit. Është dashur më shumë se 12 orë pun nga ana e grupit të punës për të mundësuar lidhjen në fjalë, e cila është bërë në afërsi të rreth rrotullimit të kënetës. Deri në këtë zonë, mbërrin tubacioni i ri ujësielësit, ndërkohë që lidhja me rjetin shpërndarës të qytetit është bërë me tubacionin me dimension 500 mm. Ky tubacion do të kryej inaugurimin e ujësielësit të ri, duke shpërndar ujin që do të vi nga puset e reja të fushmilotit në kurbin. Ujësielës kanalizime durës ka kryer edhe një lidhje tjetër të tillë para disa ditësh, pran kryqëzimit të spitalit rajonal të Durrësit, i cili e dërgon ujë në depot që gjenden në kodrën e vilës, ndërko që pritet të realizohen gjatë ditëve në vijim, disa lidhje të tjera në funksion të lidhjes së rjetit shpërndarës me tubacionin e ri. Paralelisht me to, punimet po kryen edhe për ndërtimin e linjës së re me dimension 500 mm që merr ujë nga rjeti i ri dhe e dërgon në depot e zonës së quajtur Arapaj për furnizim me ujë të zonës së plazhit. Gjithçka po shkon sipas parashikimeve dhe deri në fund të muajit qershor, ujësielësi i ri pritet të ketë filluar nga puna.